Deputetët e Partisë Socialiste nuk e gëlltisin lojën e Ilir Metës me qeveritë besimit. Aleatit i rikujtojnë në blok se besimin, qeveria e drejtuar nga Edi Rama e ka marrë me votë popullore dhe parlamentare. Po qeveria është qeveria e besimit, sepse ka marrë besimin parlament. Cila është qeveria e besimit? Ka një qeveri? Qeveria është aktuale, është duke punuar, që qeveri besimit? Qeveria ka besimit. E kujt? Qeveria ka besimit. Ka besimin e 1 milion shqiptarë dhe afton. Një qeveri e dalë nga tryezat politike e që nuk respekton votën populore, si pas socialistve, nuk mund të cilësohet demokratike. Është sovrani a i që përcakton se kush do të qeveris. Nuk janë tavolinat, nuk janë aty. Nëse kemi zgjedhë demokracinë si sistem politik, jemi detyruar të ndjekim rregullat që përcakton demokracia. Nëse do të vendosnim të bënim gjërat të cilat janë jashtë kornizës që përcakton një shtet demokratik, atëherë duhet gjejmë edhe një mënyrë tjetër për ta quajtur çfarë sistemi po zgjedhim. Edhe kushtëzimi i Metës për të rinovuar koalicionin PS-LSI nuk i bind. Ata shprehen nga dishmërinë e parim, por me disa kushte që janë bërë publike. Nuk mendoj se ka kushte. Nuk, në demokraci nuk ka kushte. Zoti Rama e ka thënë disa herë që është i gatshëm të bisedoj me edhe në çadër me Zotin Basha. Problemi duhet gjetur atje ku është, problemi nuk mund transferohet nga atje ku është, atje ku është. Por socialistët duket se nuk kanë me vete as PD-un, e cila për qëndrimin e saj, pret shtithot Ilir Meta. Është mirë që ka 20 sa ditë që opozita kërkon një dialog, dhe mendoj që ky dialog dhe shkëllu ma shpet, dhe ishë ma mirë, parësyet e eksperiencëve që kemi në Shqipëri që agravojnë gjëra që papit pa menu dhe shumë atje që nuk i pravojnë më, është mirë që ty të filloj dialogu sa ma shpet. Kusë për besimin, sa mos do me Metën dhe ndoshta një jetarë mund të jap një përgjigje më saktë. A duhet të rrezuar kjo qeveri dhe të krijohet një qeveri e re? Nuk flas për të rrezuar qeverinë. Flasja e opozitës gjysmë e popullsisë shqiptare. Ai kryetari i opozitës që është atje duhet të respektohet dhe duhet të fillojë dialogun sa më shpejt. Në këtë klim, Luan Rama i LSI-s vijoi të shtojë Megull Naja në korridoret e politikës. Jam bashkë me zotin Peza, për të konfirmuar një unitet të madh të luftës nacional shërimtare që Martaneshi dhe Peza kanë bërë bashkë dhe që nuk na ndan dot asnjë kohë tjetër. A do shkoj? Patjetër. Ftesën entuziastë të Lulzim Bashës në adresë të Ilir Metës për t'u bashkuar çadrës së PD-s bëri sikur nuk e kishte dëgjuar. Nuk e kam dëgjuar çfarë thot, çfarë ka thënë zoti Basha. Kur ta dëgjoj do të prendoncohem dhe unë. Ka një derë hapur për një bashkëpunim. Bashkëpunim ku? Ku është dera e hapur? Në të qadra ose edhe të këselia? Akoma me qadra, akoma me qadra, akoma me qadra.